Me thënë të drejtën, të gjithë u habitëm kur u futën, se ti je Rozana Radi zemër, ke fan base-in, të gjithë të njohin. Unë mbeta pa lek që thua ti. Okay. Edhe sa të harxhoj qira. E sa të shkoj te Laerti poshtë, më mirë po futem aty. Pa lek se pa lek, hapi po, ri Rozi do të mbaj sa të mbaj shqiptarët. Ja po ja, ja po vlejti si eksperiencë? Ja ka vlejt shumë si eksperiencë. Po pyet për vetë Lesën. Se kam mbledhur lekët e qirasë. Këto kohë, si si ia vlejti, si si ia vlejti. Për shembull, uh, 4 muaj që unë nuk kam qenë, uh, ajo zonja që më jep shtëpinë me qira, uh, T'i fali ato 4 muaj jo, apo jo, i pagove? Jo, jo, i paguan ata që e morën me booking shtëpinë, se thoshte këtu ka fjetur Rozana, një kat më poshtë Laerti dhe merrte lekë ekstra. Vizitë turistike. Tur, tur. Shtëpitë tuaja tani janë bërë pallat me dy konkurrente, diçka bote nami. Nami zi, nami të pallatin gjysëm. Kishte më shumë Laerti apo ti? Jo, me mami Laerti. Sa ka po. Sa ka po. Sa ka po është, nuk e di, besoj hit në këtë po, Big Brother. Madje kemi hapur Instagram uh, Rebekës uh, dhe do filloj të bëj dhe kështu sponsorizime tani. Oh, influencer. Po, po do bëhet imazh.